Në mbretërinë e madhe të Silvës, Kora, e zhytur nga urejtja, përdori fuqitë e saj mizore për dëmtuar shpirtrat e pafajshëm. Duke njohur rrezikun që paraqiste motra tyre, Lili dhe Ivi, shpejt bashkuan forcat për të përballur me të. Lili, tiri me shpejtësinë duke të dendur petale trëndafili, duke mbushur qiellin dhe duke bllokuar shikimin e Korës. Aroma dese nga lulet krijoi një iluzion të një përbindshi gjigant që po sulmonte drejt Koras, gati për ta copruar atë. Në një moment paniku, Kora goditi fytyrat e saj të mprehta në dorën e saj, duke prishur iluzionin dhe duke rifituar qetësinë. Duke shpëzuar rastin, Ivi urdhëroi zvaraniket e forta që të shkonin si gjarë për drejt Korës, duke i lidhur fort krahët dhe këmbët e saj. Por në vend të frikës, Kora thjesht buzëqeshi. Një buzëqeshje keqdarëse u shfaq në fytyrën e saj. Kjo është gjithçka që ke, mendon se mund të më ndalosh me një fuqi kaq të dobët? Teksa mbaroi së foluri, Kora lëvizi me dhun krahët, duke bërë që zvaraniket e Ivi të coptoheshin në copa, duke rënë për tokë si fije të brishta, krejtësisht të padobishme. Se këto tre motra ishin të rrequr në një betejë kaq fatale, e të zbuloj misterin pas ti me prallat e Voas. Në një vend të largët, të fshehur me skodrave të gjelbra dhe pyjeve të gjera, ekzistonte një mbretëri e quajtur Silva. Kjo ishte mbretëria e florës dhe faunës, ku edhe fllati i butë të mbante aromat e ëmbla dhe këngët gazmore të zogjve. Silva u drejtua nga mbretëresha Sofia, një mbretëreshë e sjellshme dhe fuqishme. Ajo kishte tre vajza, secila e talentuar me fuqi unike nga natyra. Lili, princesha e luleve, mishëron dhe pastërtin dhe mbëlsin, duke lëshuar gjithmonë një aromë që ma gjepste të gjithë. Ivi, princesha e pemve, ishte një shoqëruese e ngushtë e natyrës, në aftësin magjike për të kontrolluar bimët. Parisaj fuqie, ajo nderua nga të gjithë krijesat në pyll. Por ndryshe nga motrat e saj të buta dhe të ëmbla, Kora, princesha e kaktusëve, ishte një trup plot me gjemba të mprehtë dhe lëkurë gri të gjelbër, duke bërë atë të paritshme. Që nga lindja, Kora u shmang sepse gjembat e saj të mprehtë kishin lënduar padashje shumë njerëz. Silva, një mbretëri që shmonde paqen, nuk i vlerësonte gjërat që mund dëmtonin të tjerët, si kaktusët. Si rezultat, çdo kaktus që linte, internoje në një ishull djerë në shkretë të tjerë, ku askush nuk kujdesej ta vizitonte. Megjithatë, për shkak se Kora ishte vajza e mbretëreshës, ajo u lejua pa dëshirë të qëndronte në mbretëri, megjithse askush nuk e donte vërtet atë atje. Kora është më mirë nëse qëndron ulur. Mos lëndo askën tjetër. Pikërisht, ndalos të shkaktuarit e lashe. Unë, më falë, më lërë të të ndihmoj të shërohesh. Me gjithë se Kora zotëronde një fuqit veçanë, që mund të sillte të jetë për mes ujit nga trupi saj, ende nuk shte zotruar të aftësi, duke i bërë të tjerë të shikoni me përshmim. Ti e vërtet e kotë. Edhepse mbretëresha e donde dhe qetson dhe vazhdimisht, Kora të riqe ishtë do ditë më shumë. Një ditë, mbretëresha Sofia organizoi një fest madhështore për nderuar lidhjen që tre vajzat e saj kishin me natyrën. Të dashur në shtetas, sot festojmë jo vetëm lidhjen tonë me natyrën, por edhe agimin e një epoke të re të begat për mbretërinë e Silvës. Hura, hura! Ruf të mbretëresha! Ruf të Silva! Gjatë ceremonisë, mbretëresha Sofia i besoi Korës detyrën e përdorimit ujit nga trupi saj për të rivendosur jetën e një pemë të shenjtë të lashtë. Kjo pemë besoi se i sillte mbretërisë mbrojtje dhe zhvillim. Nën, kam frikë se nuk do ta bëj mirë. Tregojuni atyre se e vlefshme je për këtë mbretëri. Po, nën. Ndërsa po kryente detyrën e saj, Kora zbuloi diçka të pazakontë. Pema është elmuar. Ndërsa uji i Koras preku pemën, ndodhi një dukuri magjike papritur. Një stuhi magjike u ngri, duke rrotulluar energji toksike nga pema
dhe duke shkaktuar kaos në zonën e festivalit. Vrapo, vraponi për jetën tuaj. Papritur, një degë e madhe u thye dhe ra direkt në drejtim të Koras. Duke parë të bijë në rrezik, mbretëresha Sofia nxitoi për ta shpëtuar atë, duke përfillur sigurinë e saj, por në mënyrë tragjike ndodhi diçka e tmerrshme. Pavarësisht përpjekjeve të Koras për të shëruar me ujin e saj, lëndimet e mbretëreshës Sofia ishin shumë të rënda dhe ajo ndroi jetë gjatë ceremonisë. Nën, kam dështuar, nuk mund atë të shpëtoja, jam shumë e padobishme. Ha? Nuk e faj, mos qaj, Kora. Unë kam qënë gjithmonë krenare për ty, dhe një ditë jam e sigur se pema e shenjë do të të pranoj. Pas vdekjes tragjike të mbretëreshës Sofia, marrëdhënia tashmë e tensionuar mes tre motrave u thellua në një përçarje të hidhur. Është për shkak të një personi të padobishëm si ty që nën androi jetë. Nuk kam një motër si ty, ti nuk e meriton të jesh këtu. Më falni, unë nuk toja. Në zemërimin dhe pikëllimin e tyre për humbjen e nënës, Lili dhe Ivi nuk ishin me në gjendje të falnin. Papritur gjëma të mprejt mbi nga trupi Korës, një reagim instiktiv për të mbrojtur veten. Duke parë skenën e shpalosur, Lili bërtiti në panik. A ju përpiqet të na sulmoj? Keq kuptimi u thellua, dhe ato vendosën ta dëbonin Korën nga mbretëria e Silves. Duke dëbuar në kufi të ashpër. Dhe kështu, Kora, tashmë e dhimshme, u bë edhe më e vetmuar pasi u dëbua nga mbretëria e Silves. Me hapa të rëndë, Kora u përcoll nga vendi që dikur e quajti shtëpi. Ndërsa arriti në kufi, ku gjelbërimi arlisur i Silves ja la vendin shkretëtirës djerë, dielli përvëllues ra, duke e tharë të gjithë pejsazhin. Kora i kuptoi se ky vend nuk mbante jetë. Vetëm kaktusët e vetmuar. Nisoi si ajo. Në shkret të tir, vapa e ashpër dhe tasira e fort pushtuan Korën. Shteruar nga forcat, ajo u shem në mes të shkretirës. Për fatëmir, ajo shpëtua nga kaktusët që jetonin atje. Ha? Ku jam unë? Të ratë fikët, prandaj të solëm këtu. Faleminderit. Nuk ka problem, por se ke ardhur në një vend kaq djerë. Sepse kam bërë një gabim të pafalshëm. Oh, fati vështirë, ti ke ardhur në vendin e dur, ku përfundojnë ato të praktisur nga bota. Ne nuk jemi të huaj për të haruar. Fjalë të kaktusit të thellë në Kora, duke për atë të ndjente një ndjenjë të thellë ndjeshmërie. Një natë, ndërsa Kora pushonte në qiellin e errët të shkretirës, një stuirë re përfshiu papritur, duke shkatëruar gjithçka që dukej. Era u lërinte, duke mbajtur errë dhe plurë, duke detyruar Korën të kërkonte strehë midis shkëmbimeve të mëdhenj. Gjatë stuirës së egër, Kora pakaktusi duke luftuar kundër fuqisë së natyrës. Bëj kujdes! Sa kaktusu shkullën, ndërsa të tjerët u varosën nga rëra. Pasi stuja e rërës kaloi, shkret të tjera, tashmë shterp, u bë dhe me shkret, me shumë kaktus të shtrirë të tharë. Kora e dinte se nevojte ndihme me njerëshme për shpëtuar bimet dhe për të ruajtur jetën në shkret tjerë. E vendosur për të mbrojtur krijesat e saj, Kora përdori magjinë për të dërguar letra duke bërë thirrje për ndihmë dy motrave të saj, Lilit dhe Ivit. Letrat e saj, ajo përshkruante urgjencën, vuajtjet e bimëve dhe shkatërimin e papërshkrueshëm. Duke shpresuar se motrat e saj do të vinin në ndihmë, megjithatë, e vërteta e trishtueshme ishte se Lili dhe Ivi nuk i kushtuan vëmendje lutjes së saj.
Duke pritur më kod, i nati korës u bë më i fort se kur. Pse fati i trajton kaq mizorisht këto krijesa të vetmuara, pse? Ura e korës u shtrembërua pa pritur nga zemërimi dhe urejtja e dukshme. Nuk do t'a duroj më këtë. Këto qënje e meritojnë drejtësin dhe unë do t'ju asela të. Kora mblëdh shpejt dhe u bëri thirrje luftarëve të mbetur të kaktusit që të ngriheshin dhe të rebeloheshin kundër mbretërisë së Silvës, vendi që i kishte braktisur. Vëllezër, ne duhet të bashkohemi dhe të luftojmë për jetën. Dakord. Bashkim. Të bashkuar qëndrojmë. Të pajisur me vullnetin e qëndrueshmërinë që kishin fituar nga jeta në shkretir, ata ishin stërvitur fort dhe kishin ndarë dhimbjen për krakorës. Ushtria e kaktusve ishte ngushtur me gjemba të prek, gati për betejën për të rimarë drejtësinë. Në ndjellin flakërues të mbretërisë, dy roje po bisedonin rastësisht për këtë kaluar kohën, kur pa pritmas, një rej masive pluhuri u ngrit nga largësia. Një tjetër stu i rëre. Megjithatë, kur ai hapi përsëri syt, reja pluhurit nuk ishte nga një stu i, ishte një ushtri masive që po afrohej. Kronin e ushtrisë që ndronë të një figurë madhështore. Kora, princesha kaktusve. Vigilend, sulm armik. Ndërsa ta u kthyen për të vrapuar përsëri në kështjellë, dy kaktus qelluan. Demon, demonët po vinë. Portat e qytetit të paafër për t'i bërë ballë kurisë ardhive masive të kaktusit, coptuan, u shkatëruan në grimada. Ushtria kaktusëve hyri në qytet si një stuhi e egër, duke plaçkitur pa mëshirë. Britma dhe dhimbjes dhe kaosit i ehonin kudo. Në mes të dëshpërimit, u shfaqën figurat e Lili dhe Ivit, të vendosura për të mbrojtur mbretërin nga motra e dyre akmarse. Lili përdori fuqin e saj për të mbledhur mira lule gigante. Legët e tyre duke lëshuar një mjegu dhe trashta aromatike të krijuar për të orientuar dhe zvogëluar efektivitetin luftarak të ushtrisë së Korës. Aroma i mbyti ushtarët e kaktusit, duke e lënë ata trullosur dhe të orientuar. Le të shohim se çfarë mund të bësh tani. Në të njëjtën kohë, Ivi u bëri thirrje zogjve për ndihmë, duke krijuar një korë të vazhdueshëm që shpërqendronte armikun. Ajo gjithashtu urdhëroi pemët të zgjasnin degët e tyre dhe të lidhnin gjymtyrët e luftëtarëve të kaktusit. Kora, na shpëto! Kora së papritur ju kujtuan gjembat e mprekt në trupin e saj, ajo i përdori ato në avantajin e saj. Të gjithë, përdoni gjembat! Ajo urdhëroi ushtrinë e kaktusëve të fillonte një sulm të befasishëm, gjembat e tyre depërtuan në përlulet gigante. Duke bërë që ato të thahen, të humbasin aromën e tyre magjepsëse. Duke përfituar nga rasti, ushtarët e kaktusit të u shkëputën nga degët që lidhen këmbët e tyre. Përpara! Kora e kishte kthyer mbretërinë e Silvës në një djerin. Opshti një kuri gjalli luleve dhe rrugëve këtë zhurë ishin tashmë në gërmada. Kafshët që iknin të meruara mes shkatrimit. Të lutem, Kora, që të sou, të lutem. Kora, mos e bëj këtë, ne jemi akoma motrat e tua. Ke menduar ndonjëherë për mua? A jeni kujdesur ndonjëherë për kaktuset e varfër që luftojnë në shkretë të tirë? Zemrimi Korës ja kishte turbuar mendjen dhe sytesaj, tani vetëm pasqyronin mizorinë e pamëshirshme. Pikërisht kur Kora ishte gati të godiste dy motrat e saj, ndodhi një dukuri misterioze. Shpirti i mbretëreshës Sofia u shfaq në qiell, i rrethuar nga një dritë e butë dhe e mëshirshme. Ania e saj gradualisht qetësoi tërbimin e Korës. Nën, nën! Shpirti mbretëreshës Sofia nuk tha asgjë, por përqafimi ngroti nënës së saj e mbushi Korën me një ndjenjë paqeje. Në atë moment, shpreha e Korës u zbut nga zemërimi në butësi.
Ajo vështroi përreth shkatrimin që kishte shkaktuar, një tokë jo më e bukur, e mbushur vetëm me shkatërim dhe pikëllim. Oh jo, çfarë kam bërë? Ndërsa ndjenja e faj pushtoi zemrën e Korës, ajo kuptoi se kishte vetëm një mënyrë për të shlyer veprimet e saj dhe për të shpëtuar mbretërinë nga shkatërimi plot. Në ndritën e dobët agimit, Kora mlodhi gjithë energjinë e mbetur që kishte dhe filloi të lëshonte rrjeta ujit të çmuar nga trupi i saj. Pikat e qarta të shkëlqenin si perla, të përapën në tokën e shkret, duke ringjallur pemë dhe bimësinë. Ura, ura, Silva ka rilindur. Ndërkohë, trupi Korës filloi të thaj, si një kaktus i privuar nga uji në shkret të tirë. Kur më në fund u lëshuaj gjithë forca e saj, Kora u zhndrua në një kaktus të madh, mbuluar me gjëmba të mprej. Kabima me gjëmba lulëzuan lule të bukura, rezatoni një bukuri të freskët. Duke qëndruar në mes të skenës e rilindjes së mbretërisë, Lili dhe Ivi filluan të kuptonin gabimin e rrugëve të tyre. Kora, më vjen shumë keq, gabuam. Kora, edhe pse të trajtuam padrejtësisht, i përdore akoma fuqinë dhe guximin tënd për të shpëtuar mbretërinë, diçka që nuk mund ta bënim kurrë. E gjithë mbretëria Silves, duke parë ngjalljen e mrekullueshme dhe sakrificën e Korës, gjithashtu ndjeu keqardhje dhe faj. Mbretëria u kthye ngadalë në lavdinë e saj të mëparshme, dhe të gjithë kujtuan mësimin e rëndësishëm të vetmohimit të Korës. Në fund, Kora, në formën e saj si një kaktus i lulëzuar, u bë një simbol i rinovimit dhe paqes, një trashëgimi e qëndrueshme në mbretërinë e Silves. Ata që kanë lindur me një fije të kuqe në duar janë shpesh binjak shpirtëror, duke kuptuar njëri tjetrin pa pasur nevojë për fjalë. Nëse një person jeton, tjetri me siguri do të rilind. Jetët e tyre janë të ndërlidhura dhe mbështesin njëri tjetrin. Kushdo që ka synime për të shkëputur këtë fije të kuqe do ta shohë atë të paefektshme. A do të heqë dorë shtrika apo do të mbetet e vendosur për të marrë fillin e kuq? Le ta abonohuni me prodhat e Voas për të mësuar më shumë detaje. Që në moshë të re, motrat binjake Sofia dhe Eliza kishin fillin e kuq në duar. Dhe gjithatë, ato mbetën jetime dhe u vendosën në një jetimore. Në mungesë të dashurisë së prindërve, të dyja motrat e vlerësuan dhe e mbronin njëra tjetrën. Le të luajmë së bashku lojën e hamendjes. Sigurisht. Sofia dhe Eliza kishin një lidhje të veçantë telepatike. Gjej secili është ushqimi im i preferuar. Këmbëpule. Gjej cila është ëndra ime. Valltare. Këto ëndra nuk ishin vetëm të Elizës, ishin edhe të Sofis. Sofia dhe Eliza gjithashtu kishin aftësinë për të gjeneruar rufe kur shikonin njëra tjetrën në sy. Nuk duhet ta përdorni më atë fuqi këtu, ka gjasa të lëndojnë njerëzit. Eliza ishte e ndrojtur dhe pambrojtur, shpesh ngacmoi nga bashkëmoshatarët e saj në jetimore. Sofia e ndjeu menjëherë këtë dhe ishte aty për ta mbrojtur. Sofia ishte e fortë dhe e kujdesshme. Veproi si motër dhe prind, duke kompensuar humbjet e tyre. Jeta ishte e qetë për to, derisa dy familje erdhën për të adoptuar motrat. Sofia u zgjodh nga një familje pasur, ndërsa Eliza shkoi në një familje të varfër dhe të vonuar. Eliza, kujdesu për veten, unë do të të gjej ty. Me një kod kufizuar të mbetur, motrat i dhanë një lam të mirë njëra tjetrës me lot. Pavarësisht se kishte një familje të re, Sofia mbeti e vendosur për të gjetur motrën e saj. Ja ku më re, futu brenda. Duhet të gjej Elizën. Ditët u kthyen në muaj dhe Sofia, tashmë e rritur, dëshironte të ribashkohej me motrën e saj më shumë se kur. Pa e ditur Sofia, shtriga Eli Gazel kishte kohë që e dinte për aftësitë e tyre unike. Dhe ajo synonte fshehur as i tu vit të fillin e kuq. E kam pritur këtë ditë për një kohë të gjatë. Sa më gjatë të qëndrojnë të ndara, aq më e dobët bëhet fuqia e tyre e kombinuar. Motore dash u më prit. Se pari, Azel shkoi në shpinë e Elizës sepse ajo ishte më e dobët dhe më lehtë për t'u mposhtur. Filli kuq më përket mua. Prindrit birësues të Elizës nxituan për ta shpëtuar, por Azeli i plagosi. Më lër të shkoj.
Azeli kapi shpejt fillin e kujt dhe u zhduk. Kur Eliza u zgjua, kuptoi se prindrit e saj birësues kishin vdekur. Dhe ajo mbeti jetime edhe një herë. Mami, papi. Tani më duhet vetëm të marr fillin e kujt të Sofis dhe mund të ngjall motrën time binjake. Eja, Sofia, nxito shpejt. Azeli priti dhe priti, por nuk e pa Sofian. Nuk ardhur akoma. Një fije ka që kot. Në fund të Sofis, ajo pa prit mas humbi lidhje me motrën e saj. Në pas, ato mund të ndini lehtësisht praninë e njëra tjetrës. Sofia vazhdoj punën e saj, ndërsa përpiqej të mblidhte informacione për motrën. Sofia kishte një pasion për kërcimin dhe shpesh largohej nga shtëpia për të marrë pjesë në ngjarje artistike në kështjell. Prindrit e saj ishin jashtëzakonisht të shqetësuar për të. Nga ana tjetër, Eliza u bë më introverte dhe e vetëdijshme pasi humbi fillin e kuq. Si mund ta bëj të ditur Sofia se ku jetoj? Pas zgjidhje tjetër, Eliza u kthye në jetimore me shpresën për të ribashkuar me motrën e saj. Sofia, e shqetësuar sepse nuk ishte dëgjuar nga Eliza, vendosi ta kërkonte. Sofia ende i duke mos ditur destinacionin e saj. Ajo u trondit kur gjeti jetimore në një orë. Si përfundova këtu? Por kur Sofia pa Elizën, ajo e kuptoi. Zemrat e dy motrave ishin tërhequr gjithmonë pas njëra tjetrës, për të mos u ndarë kur. Më në fund, të gjeta, Eliza. Hazel mori fillin tim të kuq dhe lëndoi prindrit e mi birësues. Tani pa fillin e kuqe, jam shumë e pafuqishme. Le të ndërrojmë role, do të ndihmoj të gjesh fillin tënd të kuq. Iri në shtëpi dhe kujdesu për prindrit, dhe unë do të kthehem në shtëpinë tënde. Pas kësaj, ne do të ribashkohemi. Eliza u kthye në shtëpinë e motrës së saj me një fustan lara-lara. Sofia, ku ke qenë gjithë këto ditë? Ishin shumë të shqetësuar. Eliza u prek shumë nga vëmendja që mori nga prindrit e saj birësues. Ajo mori shumë fustane të bukur dhe shijoi ushqime të shijshme. Eliza kujdesej edhe për prindrit e saj, duke i bërë ata krenar. Sofia, nga ana tjetër, mendoi se si të gjente vendodhjen e strofkës së Azelit. Fija e kuqe është mashtrim. Sofia i kuptoi se Azeli nuk mund ta njihte pasi ajo po shtirej si motra e saj binjake. Të lutem u kurse mua dhe unë do të josh motrën time dhe do të dorëzoj fillin e kuq nëse pranon të ma kthesh. Nuk mund t'u besoj fjalëve të tua kaq lehtë. Duhet të ma vërtetosh. Si mund të ta vërtetoj? Kujdesu mirë për motrën time binjake atje. Sofia u befasua kur kuptoi se motra binjake e Azelit ishte thjesht një trup i pajet. O ti ishte Eliza, ajo do të kishte qenë e friksuar dhe do të kishte ikur. Sofia nga ana tjetër luajti me kufomën për abinë e Zelit. Ndërsa Sofia pretendonte se kujdesej për trupin e pajet, ajo kërkoi me maturi vendodhjen e fillit të kuq. Të lumtë, Eliza, tani do të kaloni një test incizimi për të vërtetuar besnikërinë tuaj ndaj meje. Sofia e kuptoi se pranimi i këtij testi do t'i lejonte Azelit ta kontrollonte atë. Do të doja një ditë pushim para se të bëhesh as shërbëtoria jote. Shumë mirë, shihemi nesër. Sofia eksploroi me njërë në çdo cep për të gjetur fillin e kuq sa më shpejt që t'ishte e mundur. Sofia u trondit kur zbuloi fillin e kuq të shtrirë poshtë një arkivoli. Fija e kuqe shkëlqeu sikur të kishte gjetur homologun e saj. Pra dyshimet e mia ishin të sakta. Ti je Sofia, ajo Eliza. Ndërkohë Eliza u ftua nga pronari një klubi kërcimi, ku Sofia performonte shpesh për të marrë pjesë në një veprimtari të rëndësishme. Edhe pse Eliza si pëlqente të kërcente, ajo gjithashtu duhet të kujdesej për prindrit e saj, dhe ajo nuk ishte Sofia, kështu që nuk mund të kërcente si ajo. Shko përpara.
Eliza u ngjit në skenë për herë të parë dhe publiku brori ti me zë të lartë. Kjo ka qenë edhe ndraj me fëmijërisë. Unë do ta bëj botërtim krenare. Eliza filloi të kërcente bukur, jo më pak se Sofia. Publiku duart rokiti me entuziazëm. Në fund të performancës, shumë njerëz i dhuruan lulet dhe Eliza u ndjeje lumtur dhe më e sigurt në aftësitë e saj. Eliza ishte e sigurt se Sofia ishte në rrezik. Ajo la gjithçka pas dhe u largua. Eliza vrapoi në shtëpi, por nuk mundi ta gjente Sofinë. Ajo gjeti të dhënat se motra e saj ishte larguar dhe i ndoqi deri në strehën e Azelit. Ndërsa binte nata, Eliza hyri fshehur azi në shtëpinë e shtrigës. Azeli u gëzua pa mat, sepse më në fund i kishte kapur të dyja motrat. Azeli i ktheu të dyja motrat në format e tyre originale. Mendoje se mund të më mashtroje vetëm me një model plakësh? Sa budallaqe. Tani me dy fije të kuqe në zoturim, motra ime binjake së shpejti do të ringjallet. Azeli filloi të këndonte një magji. Motra binjake e Azelit, e cila ishte edhe viktima e saj, filloi të lëviste dhe hapi syt. Oh, motra ime dashur. Papritur, trupi pajetur zhndrua në një mumje. Ja e kuqe kishte fuqinë vetëm të ringjallte pronarin e saj. Jo! Zombit vazhduan sulmonin Sofian dhe Elizën. Ato arritën në një rrugë pa krye, por motrat e pa njëra tjetërën me mirë kuptim. Duke përdorur aftësitë e tyre telepatike, ato mundën lehtësisht të zombit. Faleminderit që sakrifikove gjithmonë për mua dhe më ndihmove të fitoj besim. Faleminderit që u kujdeset për prindit në mungesën time. Tani le të shkojmë në shtëpi. Sofia prezantoi Elizën me prindrit e saj dhe ata jetuan së bashku të lumtur si një familje e vërtet. Në jetë, të gjithë kanë shumë shpresa dhe ëndra. Megjithatë, ka disa dëshira që mund të mos i plotësosh kurrë. Por nëse je i sinqertë dhe beson në magjinë, zanat uruesi si ne do të vinë tek ty dhe do të plotësojnë çdo dëshirë. Dhe kjo është Kamila, zanë e bukur dhe punëtore që plotëson dëshira në mbretërinë magjike. Që nga dita e lindjes, ajo kishte për detyrë të përmbushte ëndrat e të gjitha qenieve. Nëse Kamila plotëson dhe 100 dëshira dhe mblidhte mjaftyje në kafanozin e saj, më në fund do të kishte një dëshirë të saj. A dëshironte të bëje zana më e madhe dëshirave dhe të sundonte fillin e magjepsur. Gjatë kishte një dëshirë që ajo nuk mund ta përmbushte kurrë, dëshira e ringjalljes, e cila ishte rrepsisht e ndaluar. Prandaj ajo nuk e pëlqente vdekjen dhe gjithçka që lidhej me të. Një ditë, Kamila pazan në dëshirave Jozi, duke luftuar për të përmbushur dëshirën e një familje. E gjithë përpiket dhe saja nuk mund të përfundonte, su që Kamila shkoj me nëzitim për të ndihmuar. Pas i plotësoj dëshirën, personi u kënaq dhe mbylli sy, nërsa Kamila më në fund të arriti dëshirën e saj të 99. Jozi u dërbua kur u pa këtë skenë, sepse ishte dembele, arogante dhe xheloze për arritjet e Kamilas. Prandaj, Jozi vendosi të vijë te kabanozin e dëshirave të Kamilas në mënyrë që ajo të mos punonte më shumë. Jozi, çfarë po bën? Unë thjesht po e kthej dëshirën time dhe ndërsa jam në të, do të marrë edhe kabanozin tonë të dëshirave. Megjithatë, Kamila ishte mendje prehtë dhe fleksibël, kështu që Jozi nuk mund ta mposhte lehtë. Prandaj, ajo shpejt bëri një magji mbi njerëzit e pafajshëm për të joshur Kamilan për të shpëtuar. Kamila humbi fokusin, Jozi vodi kabanozin e dëshirave. Me gjitha të Jozi nuk e shioj për shumë kohë kur pa prit mazo shfaq Grim Corsi. Doli që Grim Corsi thjesht për bënde punë e ti dhe erdi për të marrë shpirtin e të ndjeri në anën tjetër.
Nuk intereson dhe beteja me zanave, por kur pak avanuzin e dëshirave të Kamiles, po thuesit përmbushur, ndryshoj mendje. Grim Korsi bëri një magji dhe i kapi Jozin, pas mori përsëri kavanozin e dëshirave dhe i bëri një ofertë Kamilas. Do të ndihmoj ta kthesh kavanozin e dëshirave nëse pranon të më ndihmosh. Shko të liqeni dijes në tokën e shenjtë zanave, ku nuk mund të shkoj vetë. Që të mësoj për dashurin ndimet e kaluar, për cilën nuk kam dëgjuar, për kaj shumë ko. Për më tepër, nëse ma ploson këtë dëshirë, a dëshiron të plososh të 100 dëshirat? Edhe pse i përbuz ata Grim Kores që nuk kanë emocione, janë të ngurtë dhe din të kapin vetëm shpirtra, si ai. Por unë nuk mund të lejoj të më vjedhin dëshirën. Prandaj, Kamila pranoj plotëson të dëshirën e Grim Korsi dhe kjo është dëshira e saj, 100. Në pas, Grim Korsi aktheu me gëzim kavanozin e dëshirave Kamiles. Gjatë rrugës, Kamila zbuloi se emri Grim Korsit ishte Dawson, një akorsit që mblodhi shpirtra në këtë pyll. Ta i kishtë një personalitet kresi ishte kundrët me ta. Nëse Dawsoni ishte gjithmonë i ftohtë dhe disi e gërmet gjithë, Kamila ishte e gëzuar dhe e gatshme të ndihmonte. Si të qoftë, Dawsoni e kuptoi se Kamila nuk refuzon dhe kur asin detyrë. Gjë që e bënda të lodhë e lehtë dhe shëndeti saj, po përkejsoj. Kur Kamila u zgjua, ajo pa Dawsonin duke kujdesur për të me shumë kujdes dhe butësi, larg pamjes së tij të frikshme. Se? Po më ndihmon. Sepse nuk dua që u dryfyesja ime të vdes para se të plotësoj dëshirën time. Mendova se ishe mjaft i sjellshëm për të më ndihmuar. Je butallaqe. Gjithmonë dukesh e fortë dhe e shqetësuar për të tjerët. Por neglizhon shëndetin tënd dhe bëhe shumë e dobët, kështu. E bëra këtë vetëm për të ndihmuar të tjerët. Duhet të mbashmend të pranosh detyra që janë brenda mundësive tënde dhe të mos i bësh të tjerët të varen nga ty. Sepse çdo kush duhet të mësojë se si të jetë i vetmjaftueshëm dhe të zhvillojë aftësitë e tij. Në periudat të vështira, për rritja afatgjatë. Por nuk kujdesesh për veten, duaj veten. Do të jetosh gjithmonë në një gjendje pasigurie me gjithçka në jetë. Për më tepër, njerëzit do të jenë shumë të shqetësuar për ty. Ajo tha që Dawson është i drejtë. Unë gjithmonë punoj shumë dhe nuk pushoj kurrë, sepse nuk dua t'i zgënjej apo trishtoj të gjithë. Por ndonjëherë, kjo vetëm e përkeqëson gjithçka. Kamila gradualisht i kuptoi kujtimet e Grim Korsit dhe më pas ajo synoi të vazhdonte udhëtimin, por papritmas ata dëgjuan një britë me dëshirshme aty pranë. Kur po hetonin shkakun, ata u përplasën me një fshatar të vjetër që kishte ndëruar jetë për shkak të qerisë dhe dobësisë. Megjithatë, ndërsa Dawson ishte gati ta çonte shpirtin në anën tjetër, familja refuzoi me vendosmëri t'i dorëzonte shpirtin. Kjo e mërziti shumë Grim Korsin, por Kamila qetësoi shpejt zemrimin e tij. E kuptoj që është përgjegjësia jote të çosh shpirtin në anën tjetër, por të lutem mos i bëj keq të pafajshmit. Ata e bën këtë vetëm nga keqardhja dhe pendimi për jetën e njerëzve të tyre të dashur. Prandaj, të lutem kupto dhe fal emocione negative të të gjithëve dhe leri të kenë edhe pak kohë për t'i dhënë lam të mirën të dashurve të tyre. Duke dëgjuar këtë, Dawson i u përpoq të rifitonte qetësinë e tij dhe i ngushëlloi butësisht të gjithë. Mirë, do t'i jap më shumë kohë për t'i dhënë lam të mirë këtij shpirti. Nuk duhet shqetësohesh shumë. Fillimisht ishte i sjellshëm, punëtor. Me siguri do të jetoj i lumtur në jetën e përtejme. Me veprimet dhe fjalët e buta të Grim Korsit, të gjithë më në fund e kuptuan dhe ja kthyen shpirtin atij. Shiko, të thash, nëse sillesh me dashamirësi, gjithçka do të zgjidhet pa probleme dhe shpejt. Ashtu është. Faleminderit shumë. E kuptoj se sa e rëndësishme është mirësia në këtë punë vdekjeprurse.
Duke parë Dawsonin të duke vërë mi but, Kamila po zgjesh shkëlqyer në vojë me kokë. Gradualisht Kamila kuptoi gjithashtu se zemra e saj po rrihte në mënyrë të shregullt dhe të lumtur sa herë që fliste me Dawsonin. Megjithatë ajo përpojtë largonte çdo mendim romantik, sepse mendonte se ishte thjesht një dashuri e përkohshme dhe Dawsoni kishte dikë që e kishte ndëruar. Pas shumë ditësh të kalimit të shtigjeve të vështira së bashku, Dawsoni dhe Kamila më në fund arritën në një liqenin e gjithdijshëm. Gjithë ata nuk e vunë re se një sy i errët po i shikonte. Kamila dhe Dawsoni mbritën në liqen dhe takuan një perëndesh të bukur që e quante veten kujdestare të këtij vendi. Unë jam perëndesha e dijes, ajo që di gjithçka në tokë. Pra ju duhet të jeni grimkoresi dhe zana që më kërkon të më pyes për të dashur në umbur të grimkoresit, apo jo? Po, ke të drejt, mund të ma thuash përgjigjen? Sigurisht, e dashura e grimkoresit është kjo vajzë pikërisht këtu. Megjithatë, Kamila u habit shumë kur pa imazhin e saj përballë. Se, është personi që Dawson kërkon mua? Sepse ti ishe e dashura ime në jetën e kaluar. Doli se në jetën e tyre të kaluar, Kamila ishte e dashura e Dawsonit. Megjithatë, në atë kohë Dawsoni ishte një playboy që nuk kujdesej për të dashurën e tij. Kështu që Kamila ra në depresion dhe ndëroi jetë. Pasi mësoi të vërtetën, Dawsoni u pendua dhe vujti shumë. Ai ishte i gatshëm të bëjë grimkorsi për të mbajtur kujtimet e bukura të Kamilas. Dawsoni priste ditën që të takonte përsëri dhe për sa kohë ta shihte të lumtur, ai do të zhdukej. Dawsoni nuk e priste kur që një jetën tjetër Kamila do të ishte një zanë e bukur, kështu që ata ishin krejtësisht ndryshëm nga njëri tjetri nga pamja në pozicion. Prandaj, ajo përpoqi ta ndihmonte Kamilën të bëjë zana më e mirë duke përmbushur dëshirën e saj të inqint dhe më pas ai do të zhdukej. Pra gjithçka ishte kështu. Se, nuk më thej që dikur ishim të dashuruar? Unë kam bërë shumë gabime. Vesh saj që në fillim nuk ju pëlqeu grimkorsi si unë. Pra, përderisa ti e di që personi që dua gjithmonë dhe më mungon në këtë moment të fundit i akoma ti, mjafton. Para se Kamila dhe mund thoshtë të një gjithë tjetër, ajo ndjeu një val fuqie që nxiton dhe tyre. Prandaj, Kamila përdori shpejt magjinë e saj për të mbrojtur Dawsonin. Personi që i sulmoi ishte Josie, ajo që përfitoi nga Kamila për të përmbushur dëshirën e saj të inqint. Doli Josie u përpoqi të shpëtonte nga kafazi duke përdorur flakët e saj magjike. Megjithatë, ajo nuk mund ta kontrollonte dhe gjithçka u doq. Pas kësaj, Josie nuk ndihmoi askënd dhe shkoi vetëm për të gjetur vetë Kamilën dhe grimkorsin. Kur Josie gjeti Kamilën dhe grimkorsin, ai ishte tërbuar dhe xheloze që Kamila kishte përmbushur dëshirën e saj të inqint. Kështu, Josie vazhdoi të ishte pangopur dhe i sulmoi ata. Ha, më në fund, kavanozi dëshirave është imi. Josie, mos gudo ta e gjeshtat e kavanozin e dëshirave. Pasi dëshmoj lakmin dhe ligësin e Josie, grimkorsi përdori energjinë të fundi për të hapur portën e ferit dhe për në nëshkuar atë. Gjithë të, Josie shpejt e të roqë i zvar grimkorsin poshtë në fer me të. Kamila nëzitoj për ndihmuar Dawsonin, por grim kështë e frikë se Kamila do të thithe gjithashtu në portë, kështu që a i sakrifikoj vetëm për të mbyllur portën. O, Dawson, shishja e dëshirave. Uroj që Dawson të mund të ringjallet dhe tjeto i lumë të përgjithmon me mua. Patkesisht, dëshira e saj nuk mund të realizoj sepse nuk u lejua të ringjallet e askën. Nëse nuk mund të jemi bashkë në këtë jetë apo tjetrën, atëherë uroj që të gjithë qifte si ne të kalojnë të gjitha vështirësit dhe të kenë lumturi të përjetshme. Më pas, rrezet e dritës nga kavanozi dëshirave shkëlqyen fort duke plotësuar dëshirën e saj.
Shumë vite më vonë, e takoj dikën në rrugë që dukej shumë i ngjashëm me Dawsonin, ndërsa ajo po i jepte urime të gjithëve. Faleminderit që më ndihmove. A ka mundësi të të njoh? Unë do të isha e kënaqur.